هاي، بروشنديتيا، ميرسي يردنا كاناليين تيم. Atëherë si që shikoni, unë jam veshur me pijamat e mia, tani është mëngjes, apo jam zgjuar nga gjumi, prandaj jam edhe kështu. Video e sot me është që do t'ju tregoj, do me thënë qëfar bëj unë një ditë në izolim, pra izoluar në karantin. Edhe t'ju jam dhe ju ndoshta disa ide se si mund të kaloni dhe një ditën tuaj. Edhe pse jo të argëtoni me videon time, sepse kjo video e sot me do t'vi në një formë ndryshe nga videot e mia të tjera, pasi jemi mësuar për herë që unë bëj do me thënë video me make-up ose me gjyra që kanë lidhje do me thënë me fytyrën dhe make-upin. Dhe kjo video sot me do të jetë më ndryshe se ato. Kështu që do të jetë pak më funny, le të themi, sepse dhe në Instagramin tim unë kisha hedhur pikërisht këtë gjë, ju kisha pyetur nëse do të dëshironin që video tjetër do jetë me make-up apo të jetë një video funny, pra të jetë pak më ndryshe dhe me një temë më ndryshe dhe ju kishit votuar për të dytën. Kështu unë u mundova që ta sill këtë video tek ju dhe shpresoj që ta pëlqeni sa më shumë. Atëherë si fillim, gjëja e parë që do bëj, sapo jam zgjuar pra në mëngjes dhe dua të ndihem pak më e freskuar dhe do të bëj dy maska për fytyrën time. Një mask është e Garnierit. Është kjo këtu për sytë. Kjo është vetëm për zonën e poshtë syve dhe është një mask shumë e mirë pasi e kam provuar në fakt dhe herë të tjera. Dhe të freskon një shmase shumë, dje shumë e freskët, shumë mirë dhe do them shumë e relaksuar. Atëherë me që është mëngjes, unë për herë çdo mëngjes pi një Nescafe, siç mund ta shikoni, ose një kafe mio për të filluar ditën. Pasi pa kafe jam shumë pa energji si person dhe nuk mund ta filloj as pak ditën pa pirë një kafe. Në mungesë të makiatos që dilnim për herë dhe e pinim, tani pi këto lëngjët që janë të ftohta. Atëherë siç po ju thoja, këto janë dy maska që unë kam blerë, maskën e parë të Garnierit dhe ju ja tregova, maska e dytë është kjo që është për gjithë fytyrën. Dhe është me arkokosi. Është shumë e mirë dhe kjo e kam provuar dhe ta hidraton një shmase shumë fytyrën. Atëherë unë tani po iki të vë maskën e parë që është kjo këtu që është për të gjithë fytyrën me arkokosi. Edhe do vi përsëri që t'ja tregoj se si duket në fytyrë. Përshëndetje përsëri. Unë sapo vendosa maskën me arkokosin në fytyrë. Po ndihem shumë mirë deri tani. Ta freskon shumë fytyrën kjo maska. Do ta mbaj diku te 15 minuta, kështu thotë dhe këtu. Edhe është një mask për fytyra që ndikoj më shumë nga e thata dhe pse në fakt unë kam një fytyrë mesatare, as të thatë dhe as të ndyrshme. Por që mund të them që më shumë anoj të më thënë të fytyra e thata sepse me ndyrë nuk është se më bëhet në një fytyra. Me raste shumë të rralla, por që jo, nuk më bëhet me ndyrë fytyra. Dhe të shikojmë rezultatin basi se ta mbaj për 15 minuta. Në bas 15 minuta është do laj fytyrën, edhe do vendos maskën tjetër që është për poshtë syve, që është kjo këtu nga Garnieri, edhe do vjetë kjo të regoj. Atëherë sa po hosha maskën që ishte me arkokosi, edhe fytyra më duket më dhe ndje shumë të butë dhe të hidratuar. Tani si që shikoni vura dhe maskën e poshtë syve, sepse sy do më thëmë këtë përvut në prien shumë, nuk e di kemi gjatë gjikohë shumë si të lodhur, sepse dhe kjo pjesa që të rigjit më shtrirë, ullur dhe duke më shumë shumë aktive për herë dhe më thënë të bën të ndiesh si e tilë, si e për gjumër dhe e fjetur, edhe pjesa poshtë syrë gjithmonë dhe më thënë rinë shumë e prerë, si të thuash. Edhe kjo është shumë e mirë, në fakt të mask me portokal, është me portokal, po, në mos gaboj, dhe e kam provuar në fakt shumë herë të tjera, dhe për herë dhe më thënë më ka përqyre jash maske shumë. Por, këtu dhe më thënë barojmë dhe me pjesën e maskave. Sikur se ju thash tani është mëngjes, unë gjë e parë që bëj kur zgjohem jo çdo ditë normalisht, sepse maska që të më rekomandohen njërë në javë që ti bësh, por bëj ndo një maskë që kur grije me humor të mirë dhe pasaj vazhdoj kaloj ditën në mënyra shumë të ndryshme, sikur se të ju të regoj dhe pas pak dhe të jap disa këshilla dhe ju që si të kaloni ditën tuaj të izoluar. Kështu që më shikoni dhe shifeni videon deri në fund sepse do jetë shumë argëtuese. Hai, gjëja e parë që unë bëj më së shumti në shtëpi në këto kohë të karantinës, unë luaj PlayStation.
Ka marrë një PlayStation edhe këtu ka disa lëra të ndryshme, edhe mund të them që mund të kaloj diku te 2-3 orë në ditë me të. Edhe argëtohem shumë. Të them të drejtën, nuk kam luajtur ndonjëherë PlayStation, edhe është hera parë në fakt që provoja të luaj dhe mësova më saktë të luaja. Por që është shumë fani edhe shtyn shumë kollaj kohën me të, edhe fiksohesh pak, kështu që janë 2-3 orë të mira gjatë ditës, mund t'i shpenzosh. Loja që luaj më së shumti, doja të regoj, është kjo këtu, është UFC-ja, e bëjmë sartë për filluar, edhe kam nisur një karrierë këtu, edhe bëj shumë mundje nëse fitoj ose nëse do humb. Edhe ju asigjurojnë dhe juve që ta bëni këtë në shpituaja, sepse është shumë. Atër nga shumë të qeshura që më kapën pak më përpara, e ndërpreva video, në tani du të tregoj direkt lojën. Atëherë, gjëja që bëjmë së shumti në shtëpi gjatë këtyre ditëve të izolimit është të ushtrohem. Normalisht duke qëndruar gjatë gjikohës në shtëpi, e dim që kemi abuzuar me ushqimin dhe asun nuk jam përmbajtur dot, edhe pse më përpara kam pasur dietën time ushqimore, që ishte specifike për ushtrimet që bëja edhe në palestër, tani kam abuzuar dhe ha çto mundem gjatë gjithë ditës. Për këtë arsye mundohem të bëj stërvitje në shtëpi që të mbaj së do pak në formë vetën time dhe mos të kaloj në mbi 5. Kështu që le të fillojmë dhe të shikojmë disa nga ushtrimet që unë bëj më së shumti në shtëpi. Mbaruam dhe me pjesën e fitnessit, tani do të vazhdoj me prerjen e disa frutave, këto janë frutet e mia më të preferuara. Edhe do t'i hedh në pjatë për t'in kërën. Ka marrë një ananas, 2 banane dhe disa lule shtrydha. Atëherë jemi në përfundim të videos, më shpresoj që t'ju ketë pëlqyer sa më shumë video e sotme, ju tregova sa të pak se çfarë bëjua në një ditë normale, e izoluar në shtëpinë time, dhe disa gjëra që unë merrem për të kaluar ditën. Normalisht nuk jam vetëm këto, në pjesën tjetër të ditës mund të merrem me make-up, sepse unë edhe pse qëndroj në shtëpi, luajm shumë shpesh, rregullohem edhe ri prap në shtëpi.
Nëse pëlqeni videon e sotme, bëni like, gjithashtu dhe subscribe në kanalin tim për të parë më shumë video të tjera nga unë dhe mos harroni shtypni zilin e vogël që është këtu poshtë për të njoftuar të parat për videon e re që unë hedh. Ju dua dhe ju pull shumë fort.